Gjeti vajzën e vogël duke qarë në mes të rrugës. Polici lajmëron shokët. Ndodh çudia kur marrin vesh se prindrit e saj bën kallëzim për humbjen e vajzës së tyre. Ajo ishte gjetur nga polici rrugor. Punonjësi i policisë rrugore duke kryer shërbimin në aksin Zogujzila Prak ka vënë re një vajzë të vogël e cila ishte vetme në rrugë dhe po qante. Punonjësi i policisë rrugore ka marrë vajzën 6 vjeçare dhe i ka ofruar asaj ujë dhe ushqim dhe është përpjekur të mësojë adresën e prindërve duke njoftuar dhe komisariatin e policisë numër 3. Patrulla e policisë së komisariatit numër 3 ka njoftuar kolegen e rrugores se mamaja e vajzës sapo kishte bërë denoncim për humbjen e vajzës. Voglushja është transportuar me makinën e policisë dhe i është bashkangjitur prindërve të saj, të cilët kanë falenderuar policin për gjetjen e vajzës.